Να σε τακώνα γιουνόν. Κι ασέν ειμόν ειδόπ. Να σε κέντα σύρτ φαλς να μας άμος εμφόλ. Κι όντως τα άσα ρανίμ ειμάν ειτόν. Έτσι φάρτε μπόιμ και τεράς. Ατέρα τα ρίτμι ειμόνιν. Και μόστε βιέν ειμόνιν γανι βέλη τί. Έτσι τα ρίτμι. Nga besimi akidja e lisonetit se imoni shtohet dhe pakohet. Me shka të rritmi? Të rritmi me ibadet. Imoni rritet me ibadete dhe imoni zvoglohet me gjunoj. E po thot njoni vëllaj pa ta bon plan kure ngova njonin se sa mirë ishte muqu notën që një motë motë e baj plan sa pun muqu. E kam vendosë në krije. Moti të gjëroj të netej të mos apun me gjëru. E kanë planifiku të mësoj Kurani Kerimin, të memorizoj Kurani Kerimin a mos apun. E kanë planifiku që unë të bajnë një badet japë sadaka a mos më po japë. Nëse ndodhë ledhë të ndërshëm krejt kjo, qishtë të shërojmë në zemrë dhe shpirtin që zemrat që të në bartë në i badet. Du mu falë notën, a mosë mu falë. Du me lezu Koran, a mosë po lezoj. Du me bo dhikër, a mosë me baj. Du me bo dhikër i magjezi mbromit, a më mik. Du me falë në mozi me gjemotë, së me falë. Du dhe du, cëllën shi laqë. Tre i laqë e vëllet të ndërshën për këtë hit. E para, ke kujdes nga befasia e vdekjes. E disa njerës ki këna pas i na gjuma në kalum sot si janë. Kanë qenë përmi dhe, sot nër dhe. E na kur ndëgjojmë sot, filoni kishë ndroj jetë api koronës. Thuaj se vitë korona i merë njerës në akiret. Ke kujdes nga befasia e vdekjes. Se shumë njerës janë befasu në qastet e vdekjes. E ma tragjike në qastet e vdekjes, befasis e vdekjes, që ka thonë pejgamberi Allahut, nga shenjët e kiametit, a që njeri me vdek befas. Gjemëra e posh, po sa bamëra ke me neve, po e pitë more një makjato, a mund, mund. Për çka këse a i ka shpirtët në dorë tonë, pra atë tha një dietarë, për si sebeb dhe shkak i vdekjes e njerëzimit vetëm 1% është korona, 99% janë qerët. Na i tutmi koronës, a nuk i tutmi 99%. Për këtë asie nuk vdes asë njeri pa e shkrujtaj. Mirë po në akhiri zaman thot pejgamberi Allahut, ka mu shpeshtua në vdekja e befas. E qka të bani, lut një Allahut azze o gjelë që mos të vdisni befasisht. Pse? Për qka këse ku të shfaqen me laqet para se me arve laqe e vdekes, ka mundësi që njerju të ban kufër. E dini që shban kufër? A keni dëshirë që njerju në qastet e fundit që janë frikë se lefat dhe kanë qajt dhe kanë vepru për këtë qast? Tha për çka këse ajnë zemër ka qenë aqi dopt me imon, që para se me arë me laqe e vdekjes e shfaq hidherimin e ti me Allahun e vetë. E nxerë për barkut. E nxerë kufrin Allahun e rujtë. Besimi dopsohet në nivel që ku dvinë kejtë shejtanët të cilët të përpichen që t'ja humbin ahiretin, tha aqë i dopë me imon ki njeri se nuk e ka kalit me ibadet, tha atërë i dhënohet me Allah, e pe nga meri Allah o thot, men e habbe lika Allah, e habbe Allahu lika, o men kërja lika Allah, kërja Allahu lika, kush ka dëshirë të takohet me Allah në ti, ka don Allahu, ka dëshirë të takohet me ta, e ai që zdonë mu taku me Allah në vetë, dhe Allahu nuk do në mu taku me ta. A ka ndodhë kjo? Shpesher ndodhë. Thotë Allahu në Kurani Kerim, hatta idha gjaa e ahadahumul maut,
Derisa kur të vjenë çastet e vdekjes, një vdekjes njonit për atinve, qala rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ku të vjenë çastet e vdekjes, i thojnë Allahut azza wa jalla, zot më kthe ta bëj dëni të mirë që unë e kam neglizhu dhe e kam lonë pas meje. Kella innaha kelimetun huwa qailuha. Jo, thot asesi. Pse? Dhe ka një fjallë që se herë ka thonë. Kini me mpa mu e mas Ramazan. Kini me mpa unë kur dalë në penzi. Kini me mpa ku qënosh na unë e shaka me bon. Të kara korona? A ki thonë se këti qënosh na, kini me mpa s'ka me qenë aj apet që ti. Bile ma bet se aj. Unë e kalova tash serbes jam i lirë, unë u vakcinova dhe tash i lirë. A nuk arru që vledhët të ndërshu, se 950.000 kilometra dëmon trupi ke, vetëm një guralec me dalën rrug t'i shko në akiret. Tash për të ngumën edhe drejt në akiret, drejt në naftoban. Kush asha i cili e manë tensionin, as lartë as poshtë, as nuk ashtë Allah o jitë. Kush është ai i cili të jep ajër, oksigen dhe të pastron përveç se Allahu tan. Pra ata parashtrohet pyetja, përse shumë njerëz kur i shtin në aparata, ato pi mbysin. Ato nuk i mbysin, mirë po ato nuk dinë se sa ajër mi dhon, se çdo njeri thith ajër jo sa qetri. Ajri është i përcaktuar. Dhe ato nuk morin vetëm oksigen. Oksigen me mos, azot me mos, lëndë qera me mos, këtë nuk e din, vetëm Allahu Azza wa Jall që e ka kriju. Për këtë arsye vëllezër të ndërsh, ne jemi ata të cilët të varur për Allahun tan. Për këtë arsye si kemi mundësi që t'i bëjmë aktiv zemrat tona dhe shpirtat tona të lartësojmë besimin, e para, anqë, mos të bëjmë punën që këtë vinë qastet e vdekjes, mi thonë Allahut më këthe dhe një dit, nga se nuk ka këthimo. Që të bëjmë një vej për të mirë. E njoni prej neve thot, une nuk jam për atë në shqirë. Po të pysë, sot e ke falë namazin e gjemotit, namazin e sabaut me gjemot? Në palin safë? E ke lexu suratul kef? E ke bo dhikrin e mëngjesit? Ke qu salavat mi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Ke vizitu një të sëmur? Ke përcjell një xhenaze? E ke ushqen një të varfër? I ke dalë ndihmë një skamorit? Pra këto keqsi kam bo. Për këtë arsye ulë të ndershëm, ti e ai që vallall me ardhekja ki e me i thonë Allahu tan, rabbir qeun, rabbir qeun, la li amelu salihan fima të rak. O Zot, më këthe që të fali namazin e sabahut me qemat, më këthe që t'i fali dire qatë në mëznate, më këthe që të bëjnë dhikrin, më këthe që të lecaj pjesë nga kurani kerimi, më këthe që të bëjnë një të mirë. Allahu thot, kella, asesi, kjo është vetëm pretendim, nga se Allahu Azza wa Jall të ka të regu në përmes gojës o gjallarve, se ke me thonë ketë, pra mos u ban nga ato. E nëse ti nuk i gibon ketë këto dije se imonit ka ranë në patos. Gjamië të sbrasta të vajtojnë namazin e sabaut. Një fshat 600 shpi, 4-5 gjematli e dita, që cilët bateri cilë arin gjallë dhe aktivizon zemrën, leo të ndërshëm, nëse nuk ka vdek zemra, është ke kujdes nga befasia e ndëshkimit Allahut. A din Ibrahimin a.s.? Ibrahimi a.s. babës vetë ju pa drejtu me këtë fjallë, që këtë fjallë Allahu Azza wa Jalla i zbrit në Kurani Kerim, që i thajtë në babës vetë, inni e khafu e jemes se ke adhabu minar Rahman,
unë e frikna për ty që po të kaplon. Një ndëshkim i ron nga më shirë ploti. Pra të ndëjmë një kajmi, kush ban gjuna, kush ban gjuna, dhe mendon se nuk ndëshkohet për gjunajn e vetë, ash ose ignorant ose i mor. Nga se Allahu ka thonë Kurani Kerim, o me i amelsu en ju të zëbih, kush e vepron një të keqe, ka mund të shku për ta. Sa shpendu, 40 vetë sa falë edhe, aj se se din shti, alhamdulillah, librezën e kuqe, pik t'i gjepin, këtë gjep, mos ma shofin, mirë po në safin e parë, edhe harroj gjunot. Harrojnë gjunot nëse banë tobe të sinqertë të Allahu. Komunist ka qenë, komunist ala ashë. Me titën ka qenë, ala titën gjami duhet donë me unë abo. O të bori gjamiës edhe a i kollët. Tja shtafetën a i kipru në këtu. Ule kokën dhe pendoju Allahu tanë për gjunat e tua që Allahu asë dhe o gjelë të si ka zbulu. Kër i ki bo Allahu gjunat ka po, kejtëve në ka po. A mo ti ka mbulu. Kër i ki bo gjunat Allahu ta si ka ndëgju, Allahu i ka ndëgju, a mo ti ka mbulu. Zdo sen që ke bo Allah o ta kam bulu. Thoje e nga stelsia zemrë. O zoti madh, ti e më shirë plot që më kem bulu. Si kur më kem bulu këtë dunjo. O zoti madh, mos më tërpro a edhe ato ditë që kanë ngen këtë dunjo. Dhe mos më tërpro në ditën e kiametit. O për ata vleo të ndërshëm, Ibrahimi a.s. ju drejtu babës vetë duke i thonë, inni e khafu e jeme se ke adhebu minë rrahman. Une kam frikë që po të godit një ndëshkim prej të butit, më shirë plotit. Ska thonë, inni e khafu e jeme se ke adhebu minë lmuntëkim prej ati hakmarësit. Po ka thonë prej të butit. Që të me dhe butit? Ka thonë Ibn Gjozi, Allahu nga dalëson, ama nuk haron. Nuk të lenë Allahu. Ti e ke arru gjunajnë tënë, mirë po Allahu nuk e ka arru, për ata u lehë të ndërshë më runu, se po i dhëroni më shirë plotin të butin. Për këtë arsijet e ne thotë, rruju pi ati që s'folë, rruju pi të butin, se ku t'i dhënohë taj nuk ka sen që e qëtëson atë, për ata rruju pej më shirë plotit që ta mbuloj gjunajnë tënë, që Allahu Azza wa Jall nuk të tërpëroj, amë këtë i dhënot Allahu Azza wa Jall s'ka kush që e ndalë në dëshkimin Allahu. Pra atë thapë e nga meri sallallahu aleyhi sallam, inë Allahe jum li lil dhalimi, Allahu Azza wa Jall je pa fatë zulum qarit, e len ajtë rebelot, e len ajtë vepronë si të dojem, por kur ta more Allahu Azza wa Jall s'ka kush e shpëton atë. Pra atë në vlelë të ndërshëm, kjo ljetjet ilaci ingritjes së besimit edhe i aktivizimit të zemrës, ka mundësi Allahu Azza wa Jall për një qasë të paralizojë. E disa njerës kanë hejtë se pas ta jenë paralizojë. A je sigur që Allahu mu s'ka mundësi që ti e ta qojë kancerin gjaka? A je sigur që Allahu Azza wa Jall s'ka mundësi që të banë gjakderë dhe në kokën tonë dhe krije lartësin tonë? Kush je ti? Kush je ti? Përse je këtu? Kanë duesh me ndëgju? Kujne duesh me ju nënshtru? Pa është e këtë bëjqë? Edhe fundit lezët të ndërshëm është që këtë rati dhe këtë qëtësi që e kemi ne në trojet tona të qërë duke kanë. Ti ven serbes se ber rahat rahat në gjamin, i ban Allahut Azza wa Jall në tepi sejde dhe rahat rahat e ngrit kokën prej sejdes, ndërsa kemi vëlezër që cilët s'kan mundësi që Allahun ta adhërojnë si që adhërojmë ne. Piti vëlezit të në siri, bjen sejde mirë për nuk e dinaj, se nëse ngren kokën për sejtët ndosa ndoshta bjen do një raket dhe mërën dhe qonë në khirat. Pyt një vlezit ton o i gortë të cilët jetojnë pjesën e Kinës, se sa torturohen ata vetëm për çkak agjerimit, ti cili ash i mshet mos flas mi vlezit të ndërshëm për namazit. Dhe ajo gru e cila endës është bin të mbulohet,
A nuk ka frikë që Allahu Azza wa Jall ka mundësi që ta sprovon me përdhonim? A nuk eshin motrat tona që përdhonuan Kosovë? Kur i harruar? Kur i harruar? Ti nuk e nëmë bolesën deri ta i dhënosh Allahu në tanë më shirë plotin, e Allahu Azza wa Jall të dërgon njerës të cilët ta akmire dhe të ndëshkoj. Para se të ndëshkomi vledhë të ndërshëm, të i përgjigjmi Allahut Azza wa Jall, të ngrismi nivelin e imanit, të shtojmë llojet i ibadetet, që ta kënaqemi Allahun Azza wa Jall, që të jemi të lumtur këtë dunjë dhe në ahiret.